Mbarova takimin? Ëh? Mbarova takimin. Jo, jo, kisha. Si shihe? Kisha. Nuk ishte te takimi atyre. Si? Nuk ishte te takimi atyre. Jo, jo, i kujt i takimi kujt? Me amerikanin. I partive do. Jo, opozitës, po. O, tani aty po? Po. Ktu? Po, brenda aty ke. Ishin kolim rreth kushon. Aty duhet jetë, sepse janë me gjuzin, me gjithë. E në këtu ata? Po, jam brënda me Amerikanin. Me ambasadorën? Po, jo me ambasadorën, me një përfajsuas. A si gjë? Interesant. Në që nuk kanë lekt me bi ilaqet, nuk kanë problemi nga madhë, Faleminderit.